Në kuadër të festës së 1 qershorit, ata që festuan dhe ju lumturuan kësaj dite ishin edhe fëmijët e qendrës së autizmit Fluturo për jetën në Elbasan. Prej shumë kohësh, aktivitetet ishin ndërprerë për shkak të pandemisë. Ky aktivitet i organizuar pikërisht për këta fëmijë riktheu mbushjeshjen jo vetëm atyre, por edhe prindërve teksa i shihnin të veshlit e tyre të lumtur. Muzika, tollumbacat, pikturat në fytyra me motive dhe ngjyra i bën fëmijët të ndjejnë gëzimin dhe dashurinë që i fal jeta. Të pranishëm ishin të gjithë prindërit e fëmijëve, ku disa prej tyre u shprehen të emocionuar për dashurinë që kjo qendër i fal fëmijëve me aftësi ndryshe. Festa e qershorit është një festë për fëmijët shumë të mirë. Jemi shumë të lumtur edhe për qendrën këtu që na trajton. Gjithë fëmijët janë si gjithë fëmijët të tjerë, të lumtur. Është një ditë vërtet shumë e veçantë për fëmijët tanë, sepse ashtu si gjithë fëmijët e tjerë në mbar botën, dhe këta janë fëmijë që kanë të drejtat e tyre, të pranohen në shoqëri ashtu siç janë, të gëzojnë për atë që janë ashtu siç janë, dhe natyrisht që shpreson që të kemi sa më shumë aktivitete për fëmijët tanë, të jenë bashkjetues dhe bashkëshoqërues edhe në shkolla, edhe në çdo ambient tjetër, një lloj si fëmijët. Gëzuar të gjithë një qershorin fëmijëve. Fëmijët e qendrës Fluturo për jetën ishin mjaft të emocionuar dhe me aq mundësi sa kishin i uruan bashkëmoshatarëve të tyre gëzuar një qershorin. Një qershorin. Çfarë do të thuash tjetër? Sa do të jetë sot? Duket shumë bukur festa. Ja jo. Unë quhem Alesia Liaj. Gëzuar një qershori qendrë e fëmijëve. Një qershor me një qershor. E se mave kemi sot, ingo i ma ditë dhe vonë, na e sojë, na e zitë. Ti ka zhua i të shorë. Ki gojë. Për ta bërë këtë ditë më të bukur dhe më të hareshme, koordinatorja e qendrës autizmit Iris Zyrakja përcolli mesazhe pozitive për të gjithë, pas gjithë kohës së vështirë që kaluan. Për ta bërë këtë ditë më të bukur, më të hareshme, plot ngjyra, dhe për të përcjell mesazhin që fëmijët duan më shumë vlerësim, përkushtim, dashuri. Dua të themi që ne bëjmë gjëra të vogla, po me shumë dashuri, një thënie kjo nga Nën Tereza. Prej 2 vitesh, për shkak të kohës dhe pandemisë që ishim, ne kemi ndërprer aktivitete targetuese me fëmijët, por nuk i kemi munguar lojrat, dëfrimet këtu në qendër. Sa mirë që erdhi kjo kohë dhe festën e fëmijëve sot organizojmë bashkë me prindrit, bashkë me ju, me gjithë mbështetësit tanë, që unë gjë rast dhe për t'i falenderuar. Ju uroj me shpirt, gëzuar, festën e një qershor, festën e fëmijëve, qofshit të lumtur, të arrir dhe qofshit me shëndet gjithmonë. Faleminderit ju. Në fund të aktivitetit, fëmijëve nuk i munguan as dhuratat që i ofroi bashkia Elbasan. Kjo ditë e veçantë për ta do të mbetet gjatë në memorien e tyre.